Arbana Osmani është një emër mjaft i përfolur në showbiznin shqiptar. Ajo njihet si një moderatore mjaft e zonja, që ka ditur të mbajë programe me shumë peshë. Por pas një pauze të gjatë, duket se Arbana Osmani do të jetë përsëri pjesë e ekranit, ose të paktën kështu kanë lënë të nënkuptohet dy postimet e bëra prej saj përpara pak orësh. Si fillim ajo nda një postim ku shihet në një studio televizive bashkë me partnerin e saj, regjisorin Eduard Grishaj. Duke xhiruar me më të mirin, Eduard Grishaj, shkroi ajo. Më pas ka ndarë një tjetër imazh teksa në prerë mban skaletën dhe dalluan këmbët e saj dhe të ftuarës përballë, dhe në fund e ka përmbyllur me një fotografi teksa duket publiku. Se ku do ta shohim së shpejti, kjo gjë mbetet për tu parë. Nga ana tjetër, ju ritojmë se Arbana Osmani para pak ditësh ishte në pushime, jo me familjen, por me miqtë e saj.